Korča. Tu, u var nga fashistët, patrioti vendosur Kiqo Greqo. Gjirokastra, vën lindja e u dhe heqësi të popullit shqiptar e Enver Hoxha. Këna shrimtare, në krye të saj, partia buri patriotin e vendosur Enver Hoxha. Stacionet e ushtrive sovjetike në marshim. Ushtrit të fitim të rritej si një betim. Dekje fashizmit. Qyteti Shqipërisë, Tirana, i priti të uajt me një heshtje të ashpër të mbushur me urejtje. Më 7 nëntor të vitit 1921, në çdo skaj të botës, u dëgjuan fjalët e Stalinit të madh që u tregonin popujve rrugën e fitores. Dhe të qeverisë, organizatorët e fitores. Sigurimin shoqëror i jep të gjithë punojësve të drejtën e ndihmës mjekësore. Populli shqiptar e ruan me vendosja dheun dhe pushtetin e tij popullor. Kuvendi popullor i Shqipërisë, organi më i lartë i pushtetit. Në tribunë, kryetari i qeverisë shqiptare. Dhe për të luftuar deri në vdekje, okupatorët dhe trashtarët, ju tha popullit shqiptar se fitoria ishte jona. Ishte e sigurt. Para të ushtrisë së shlirimtare, tani rëmbyen armët e reja. Ata do ta fitojnë edhe këtë betejë me tokën e ashpër, ashtu siç kanë fituar shumë betejë të tjera të ndërtimit. Janë këta që ndërtuan në malet dhe shkëmbin. Enver Hoxha takohet me punëtorët e industrisë, të bujqësisë dhe të kulturës si me miq të vjetër. Sokolan, tokë i kadrën së vjetër formale, raportohën të në stara kalikë. Faleminderit. Prisës bukurohet në të gjitha vendet. Të Tiranës. Në përpara tribunës, masat punojnë se të kryqytetit.